Shpërndarja e teksteve shkollore ka nisur edhe në bashkinë e Maliqit. Në shkollën nënvjeçare Agimi në qytetin e Maliqit, drejtoria e shkollës ka krijuar një grafik për shpërndarjen e tyre, në mënyrë që të mos krijohen grumbullime të prindërve dhe nxënësve për tërheqjen e librave. Drejtoresha Shpresa Hazislari bën të ditur se është tërhequr nga distributori e gjithsasia e nevojshme e teksteve, ndërsa nuk ka asnjë mungesë të tyre. Sipas saj, tekstet që do të jepen falas për klasat nga e para në të shtatën do të shpërndahen sipas grafikut gjatë paradites në ambientet e shkollës, ndërsa nxënësit e klasave të 8-ta dhe të 9-ta do të mund të blejnë tekstet po në ambientet e shkollës nga distributorët gjatorëve të pasdites. Librat kanë ardhur që prej javës së kaluar. Tekstet nga klasa e parë deri në klasën e 7 janë të gjitha falas në përdorim nga nxënësit. Prindrit do të nënshkruajnë një proces verbal në të cilin deklarojnë gjendjen e teksteve të marra në fillim të vitit dhe po në fund të vitit do të deklarojnë dorëzimin dhe pasaj dhe gjendjen e teksteve. Shpërndarja e teksteve do të bëhet me ditë të caktuara në klasat të caktuara. Sot kryesisht janë nxënësit e klasave të fillores dhe tekstet janë shpërndarë në për klasa në mënyrë të tillë që të mos bëhet grumbullimi i prindërve në të njëjtin vend. Janë të gjitha tekstet, nuk ka asnjë mungesë, në asnjë lloj teksti, në asnjë klasë. Siç u thash, tekstet nga klasa e parë deri në klasën e 7 janë falas, tekstet për klasat e 8-ta dhe të 9-ta janë të gjitha dhe do të shpërndahen nga distributori, por në ambientet e shkollës, por gjatë mbasdites, jo tani në paradite. Gjithashtu poshtë, nëse keni vënë re, janë afishuar kategoria e nxënësve që përfitojnë tekste falas në një listë të veçantë, të cilët duhet të dorëzojnë dokumentacionin, mësuesit kujdestar janë poshtë për të mbledhur dokumentacionin për secilin nxënës dhe pastaj mësuesit kujdestar do marrin tekstet dhe do t'i shpërndajnë nxënësve. Gjatë ditës së sotme janë shpërndar kryesisht tekstet për nxënësit e ciklit fillor. Disa prej prindërve vlerësojnë mundësinë e dhënë për përfitimin e teksteve shkollore falas, çka sipas tyre është një ndihmë që u jepet në këtë prag të vitit të ri shkollor. Për klasën e 4, falas. Të gjitha janë. Të reja janë. Po, i morëm të gjitha librat, jemi të kompletuar dhe librat janë të reja. Ishin një përshindje domethënë gjatë vitit shkollor, domethënë i ke pasur shkënjë një plus. Kur i marrin falas po? Të klasës së 4. Për vajzën. Është ndihmë kjo për ju? Po, shumë ndihmë. Kosto ka, nëse kam dy fëmijë, janë të shtrenjta me ato lekë, mund të marrim mjetet shkollore. Shpërndarja e teksteve është duke u kryer edhe në shkollat e tjera të njësive administrative të bashkisë Maliqit, ku janë depozituar të gjithë sasitë e nevojshme të tyre.